Mbrëmje gjithëve të nderuar teleshikues, ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni të mërkurën në 15 tetor Shqipëria hap kapitullin e parë të negociatave për antarësimin e Bashkimit Evropian, kur do të mbahet edhe konferenca ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bllokut. Lajmin e njoftoi nga Budapesti kryeministri Viktor Orban, pasi Hungaria mban aktualisht presidencën e Bashkimit Evropian. Deputeti i Partisë Socialiste Jurgis Çyrbja është marrë zyrtarisht i pandehur. Ati u komunikua sot akuza nga prokurorët e SPAK për shpërdorim detyre. Një ditë më parë Çyrbja i dërgoi letër kuvendit ku njoftonte lënien e mandatit të deputetit. Krye Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve ju thot partive politike se nuk ka kohë për përgatitjen e infrastrukturës për votimin elektronik në 5 qarqe. Ilirian Celibashi tha se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare mund të votohet me elektronik vetëm në Elbasan dhe Durrës. Kampet e emigrantëve në Shëngjinë dhe në Gjatër janë gati për të pritur emigrantët e parë. Autoritetet italiane hapën dyert dhe prezantuan mënyrën se si do të funksionojnë kampet e këtyre dy qyteteve. Në orën 20:45, kombëtarja shqiptare e futbollit përballet në Prag me Çekin, ndeshje e vlefshme për Ligën e Kombeve. Shqipëria synon fitore. Pak më parë u publikuan edhe formacionet zyrtare të dy skuadrave. Këto edhe shumë informacione të tjera, më njëherë pas siklës. Edhe njëherë mirëmbrëma gjithëve, kjo është revista televizive, unë jam Blerta Tafani. Të mërkurën Shqipëria hap zyrtarisht negociatat për antarësimin me Bashkimin Evropian, kur do të mbahet edhe konferenca ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Konferencën e përbashkët mes kryeministrit Edi Rama dhe Viktor Orban ndoqi gazetarja e Radio Televizionit Shqiptar Denata Shkodrani, ndjekim bashkë raportimin e saj nga Budapesti. Hungaria, kryesuesja e radhës së Bashkimit Evropian, konfirmoi edhe një herë mbështetjen e saj të fuqishme për rrugtimin evropian të Shqipërisë. Nga Budapesti në takimin dypalësh mes kryeministrit Edi Rama dhe kryeministrit Viktor Orban, ky i fundit theksoi se Shqipëria duhet të ishte bërë prekohësh pjesë e Unionit për shkak të reformave të thella që ka ndërmarrë gjatë këtyre viteve. Gjithsesi, ai tha se surpriza pritet të ndodhë gjatë javës së ardhshme në takimin e Luksemburgut. Shqipëria ka bërë një punë të mrekullueshme gjatë bisedimeve me Bashkimin Evropian, në një proces që është bazuar tek merita. Në kuptimin e vërtetë të fjalës, Shqipëria duhet të jetë pjesë e Bashkimit Evropian dhe duhet të ishte pjesë edhe tani, por fatkeqësisht ne po shikojmë pengesa politike dhe është shumë e vështirë për t'i kaluar këto probleme, ndoshta edhe këtë lloj qasje. Megjithatë, unë mund t'ju them që kemi patur sukses, pasi javën e ardhshme në Luksemburg do të kemi në fakt konferencën ndërqeveritare ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë dhe do të hapet grup kapitulli i parë dhe për këtë duhet përgëzoi kryeministrin Rama dhe Shqipërinë dhe jemi shumë krenar që ky moment vjen në këtë periudhë kur Hungaria ka dhe presidencën e Këshillit të Bashkimit Evropian. Ndërkaq kryeministri Edi Rama vlersoi si mjaft të mira marrëdhënie dypalëshe, ndërsa kërkoi mbështetjen e fuqishme të Hungarisë sa i takon rrugtimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Është kënaqësi që jam këtu dhe kam kënaqësinë që të shpreh mirënjohjen time të thellë nga zemra për atë që ka bërë presidenca e Hungarisë, pra presidenca e Këshillit të Bashkimit Evropian për ne, duke nxitur, duke bashkërënduar dhe duke bërë të mundur që pas disa ditësh ne do të kemi mundësinë që të hapim një pjesë të madhe të negociatave me Bashkimin Evropian, pra një grup të tërë kapitush dhe në këtë mënyrë ne do të hyjmë në një fazë integrimi, e cila është vërtet e përparuar dhe avancuar. Të dy kryeministrat diskutuan në takimin kokë më kokë që zgjati më shumë se 90 minuta, edhe çështje të tjera të gjeopolitikës dhe natyrisht mbështetjen e turizmit në vendin tonë. Për Radio Televizionin Shqiptar nga Budapesti, Denata Shkodrani. Për konferencën ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian foli edhe ministri i Jashtëm Igli Hasani gjatë një takimi me përfaqësues të diasporës ku diskutua edhe për votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit. Vendin tonë ndajnë edhe pak ditë nga konferenca ndërqeveritare Shqipëri-Bashkim Evropian që do të mbahet më 15 tetor për çeljen e negociatave. Në samitin e 5 për gratë diasporës, ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani u shpreh mjaft optimist. Kemi mbritur në orët e fundit, do të thosha, për çeljen e negociatave me Komisionin Evropian për kapitullin e parë për antarësimin e vendit tonë Bashkimin Evropian, një hap më tej i njohjes së seriozitetit reformave dhe angazhimeve tona për këtë proces jetik për Shqipërinë
dhe për gjithë shqiptarët kudo që jetojnë e punojnë. Përballë përfaqësuesve të diasporës, Hasani dha dhe lajmin se në zgjedhjet e pranverës së ardhshme, vota e tyre do të garantohet nga vendi pritës. Një lajm i mirë është që në zgjedhjet e pranverës së ardhshme, vota e anëtarëve të diasporës do të garantohet në vendin e tyre pritës, duke bërë të mundur një drejtë kushtetuese, por dhe një kërkesë të vazhdueshme nga diaspora jonë. Vota e diasporës është një moment historik dhe një borx që u kthehet shqiptarëve. Në samit ishte pjesëmarrëse edhe Linda Rama, bashkëshortja e kryeministrit, e cila përcolli një mesazh. Ne ndjehemi të kërcënuar nga mosmarrja e aprovimit evropian, por ka dhe Europa brenda vetes kërcënimet e veta. Ajo duhet të rishpiki veten tërkohon dhe të gjejë dhe ajo fuqitë energjizuese në mënyrë që projekti evropian të jetë një projekt që nuk e humb besimin. Samiti i pesti gruas së diasporës mblodhi për të pestin vit radhazi në Tiranë, përfaqësues të diasporës nga mbar bota. Deputeti i Partisë Socialiste Jurgis Qyrbi është marrë zyrtarisht i pandehur, aty u komunikua sot në mëngjes akuza nga prokurorët e SPAK për shpërdorim detyre. Një ditë më parë Qyrbi i dërgoi letër kuvendit ku njoftonte lënien e mandatit të deputetit. Një dit pasi la mandatin e deputetit Jurgis Qyrbi u paraqit në prokurorinë e posaçme për t'u komunikuar akuza e shpërdorimit të detyrës për abuzimet në hipotekën e Durrësit. Ndryshe nga disa ditë më parë kur u mor në pyetje për gati 5 orë, deputeti Shiaku ishte i shoqëruar me një avokat mbrojtës. Brenda në SPAK, aty u komunikua akuza e shpërdorimit të detyrës lidhur me kallëzimin e bërë nga deputeti i Partisë Demokratike Edi Paloka gjatë zgjedhjeve të vitit 2021. Në dalje Qyrbi refuzoi të komentonte akuzën dhe deklaratën e dorëzimit të mandatit si deputet me arsyetim se ka probleme shëndetësore. Mundet të drejtoheni në SPAK për informacione të përbashkëta. Ju të pakohen. Faleminderit. Qyrbi u kallëzua në vitin 2021 se si drejtuesi i hipotekës, firmosi dy praktika për të njëjtën pronë, por në dy emra të ndryshëm, duke realizuar kështu mbi vendosje prone. Gjithashtu Paloka si drejtues politik në zgjedhjet parlamentare të atij viti, pretendonte në kallëzimin se gjatë fushatës Qyrbi ka qenë i pranishëm në kadastrin e Durrësit, duke shpërndarë certifikata dhe legalizime. Kryetaria e Komisionit Hetimor për Konçensionet në Shëndetësi Albana Vokshi ka kërkuar kryetares e kuvendit Elisa Spiropali të zëvendësoj nën kryetarin e Komisionit Plerent Ndreca dhe sekretarin. Ka nisur sërish edhe këtë të premte me diskutime mbledhja e Komisionit Hetimor për Sterilizimin dhe Check-upin në Shëndetësi. Kryetaria e Komisionit Albana Vokshi ka kërkuar kryeparlamentare Elisa Spiropali që të zëvendësoj nën kryetarin e Komisionit Plerent Ndreca dhe sekretarin. Mi kërkuar të filloj procedurën parlamentare për zëvendësimin e zëvendës kryetarit dhe sekretarit Komisionit, të cilët në mënyrë të përsëritur kanë shkelur rregulloren e kuvendit dhe ligjin për komisionet hetimore. Të urdhëroj më një herë lejimin e anëtarëve të komisionit hetimor nga ana e opozitës. Të nis procedurat për marrjen e masave disiplinore. Për deputetët dhunues verbal, Plerent Ndreca, Ilir Meta, Jerion Braçe, të nisë procedurat për marrjen e masave disiplinore ndaj sekretarit të përgjithshëm. Vokshi gjithashtu paralajmëroi se Partia Demokratike ka përgatitur kallëzim penal për çdo i cili ka penguar hetimin parlamentar. Kemi përgatitur dhe kallëzim penal për çdo që ka penguar hetimin parlamentar dhe funksionimin normal të këtij Komisioni hetimar. Të presim vlerësimin e kryetarës Parlamentit Shqipërisë, duke kërkuar mirë kuptimin tuaj, që mos kthehet si një instrument që të blokohet puna e këtij komisioni dhe mos respektohet data. Teksa deklaroi të mbyllur mbledhjen Vokshi, gjithashtu shpresë se socialistët po përpiqen të mbyllin komisionin me qëllim që të fshehin abuzimet në konçensionet e shëndetësisë. Opozita protestoi përpara Bashkisë së Tiranës për të kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Erion Veliaj, përfaqësuesit e opozitës ishin të pak në numër edhe protestuan në mënyrë të qetë. Ndryshe nga protesta e 7 tetorit shoqëruar me akte të mosbindjes civile, opozitarët shprehën pajisisht revoltën e tyre në protestën para Bashkisë së Tiranës. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike, të Partisë së Lirisë si edhe të Aleancës në mbrojtje të Tatrit, kërkuan në protestë dorëheqjen e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Ata e akuzojnë Veliajin si pjesë të aferës korruptive të dosjes 5D, si kundër të inceneratorit të kryeqytetit. Opozitarët i kërkuan SPAK të vendosë para drejtësisë kryebashkiakun, me shqetësimin se drejtësia sipas tyre po përdoret me dy standarde. Ne duhet ta vazhdojmë këtë protestë. Duhet vazhduar çdo protest
Por, çdo protestë, kudo që bëhet, se është bashkia, se është kryeministria, se është partia krimit, duhet të përshkallëzohet. Opozitarët pra lajmëruan se do të vijojnë të protestojnë para Bashkisë së Tiranës, institucionet të cilin po protestojnë që prej muajit mars. Krye Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve ju thot partive politike se nuk ka kohë për përgatitjen e infrastrukturës për votim elektronik në 5 qarqe. Ilirian Celibashi tha se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare mund të votohet me elektronik vetëm në Elbasan dhe në Durrës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund të garantojë votimin elektronik në 5 qarqe të vendit, por vetëm në 2 prej tyre, Elbasan dhe Durrës. Kryekomisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve Ilirian Celibashi i është drejtuar partive politike me shkresë zyrtare ku i vendos në DNI se është e pamjaftueshme koha për përgatitjen e infrastrukturës teknike dhe njerëzore për këtë lloj votimi në 5 qarqe, duke konsideruar të domosdoshëm mendimin e partive politike në lidhje me këtë propozim, KQZ i kërkon atyre të japin opinion pranë institucionit që drejton deri më datë 19 tetor. Qytetarët e Tiranës dhe jo vetëm po tregojnë interes të lartë për xhamin e namazgjas që u hap të njëjtën. Sot mijëra besimtar kryen lutjen e parë, ndërsa qindra qytetarë dhe turiste vizituan atë. Një përfaqësues i komunitetit musliman tregon për Radio Televizionin Shqiptar se si do të administrohet xhamia. Shqipëria ka shënuar emrin e saj rekord në ndërtimet e kultit. Të njëjtën 10 tetor, me si ceremoni e mbreslënëse u inaugurua xhamia namazgjas në Tiranë e konsideruar si xhamia më e madhe në Ballkan. Pas inaugurimit të xhamisë namazgjas në kryeqytet brenda 24 orëve me mijëra besimtar dhe vizitor kureshtar e kanë vizituar këtë objekt kulti. Nën kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë Lauren Luli tregon se si do të administrohet xhamia. Ashtu si që është dakordsuar edhe më palë investitore, do të jetë një bashkëmenaxhim duke u themeluar një fondacion specifik me detyrë të veçantë menaxhimin e xhamisë namazgjas, një fondacion që do të themelohet nga kryesia e komunitetit musliman të Shqipërisë me kryetar zotin Teqa, pra myftiun e Tiranës, dhe në këtë formë ky fondacion do të menaxhojë të gjitha ambientet apo të gjithë elementët që plotësojnë mbarvajtjen dhe mirvajtjen e këtij kompleksi. Përveç se një tembull i munguar për muslimanët, xhamia do të jetë edhe një atraksion turistik për të huajt të premten e 11 tetorit në faljen e mesditës, me mijëra besimtarë drejtuar namazgjas për ritualin e tyre shpirtëror. Gëzimi më i madh është se ashtu numri besimtarëve çdo vit e më shumë, edhe as sheshi i madh për kur bëran bajram deri ku universiteti nuk i ka marr, tashti zgjidhet një pjesë e mirë e xhamatit që do strehohen këtu, edhe do se këtu është xhamia, shtëpia ku ne takojmë Zotin. Kjo vepër kulti në këto përmasa i shkon dy motrave tjera, dy kishave, kishës katolike që kanë krahë dhe kishës ortodokse, dhe bëhet një trekëndësh i bashkëtesës fetare ndërmjet tre komuniteteve, të cilët qysh në themelimet e tyre kanë zgjidhur dilemën e madhe që nuk ka fe pa dhe. Edhe xhumaja nuk po na merr, kështu që për bajram na vjen keq, po prapë se kemi zgjidhur, ti ke sheshin na keni. Doni s'doni. Jashtë ambjendeve të xhamisë ndodhen vendet e posaçme të marrjes së abdesit, një rit i rëndësishëm për besimtarët përpara kryerjes së faljes. Xhamia namazgjas ka një kapacitet prej 10.000 besimtarësh që do të mund të falin namazin në të njëjtën kohë. Ecim otej, përfundojnë kampet e Shëngjinit dhe Gjadrit, ku do të qëndrojnë emigrantët të cilët do ndalohen nga policia italiane në det. Sot, në këto dy kampe, ishte gazetarja e Radio Televizionit Shqiptar, Lucy Përgjegji. Kampi pritës është i pajisur me logistikën dhe personelin e nevojshëm për të bërë të mundur identifikimin dhe hartuar kërkesën për azil të emigrantëve. Kampi Shëngjinit, ku do të vinë edhe emigrantët e parë nga Italia, është gati për të vënë në funksion të tyre, si nga ana teknike, ashtu edhe nga ana funksionale, i pajisur edhe me staf, po ashtu edhe kampi Gjadrit. Këto informacione kanë bërë të ditur përfaqësues të qeverisë italiane. Struktura është ndarë në 5 seksione, ku në hyrje ndodhet administrata, ndërsa zonat brenda kampit monitorohen nga policia italiane, e cila qëndron ndërmjet ambienteve të punonjësve dhe refugjatëve. Më pas pasohet nga sektori i sigurisë, ku janë të pozicionuara edhe zyrat ku procedohet me kërkesat e tyre për azil. Struktura akomoduese e kampit të Gjadrit është gati dhe deri më tani mund të akomodojë deri në 400 emigrantë, ndërsa punimet po vijojnë për të përfunduar edhe pjesët e tjera.
Brënda kësaj strukture, ata kanë kushtet e nevojshme për jetesë, por nuk ju lejoj që të dalin në pjesën tjetër të kampit, përveç se kur ka një procedurë administrative për të kryer dhe në këtë rast shoqërohen nga policia e kampit. Ndërsa një pjesë me siguri më të lartë është burgur ku do të vendosen refugjatët të cilëve u refuzohet azili, por nuk pranojnë të riadhësohen. Jam në ambientet e brëndshme të kampit të Gjadrit dhe dera prapakrave të mi është pika ku ndan akomodimin e emigranteve nga ajo e administratës. Por ligji do të funksionojë një lloj si në shtetin italian për ata që kryen vepra penale. Kampi është i pajisur me një stacion të posaçëm ku nëse një refugjat kryen një vepër penale, përballet me drejtsinë. Sot në Kuvendin e Kosovës u mbajt një seancë e jashtëzakonshme e thirrur nga opozita për audio përgjimin e kreut të grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila me ish kreun e listës serbe Milan Radojčić. Opozitarët akuzuan edhe kryeministrin Kurti si përgjegjës për bashkëpunimin me serbët për interesa politike të ngushta, ndërkohë që më pas Radojčić sulmoi policinë e Kosovës dhe vrau një polic. Këtë seancë vetëvendosja e bojkotoi. Në një seancë zakonshme debati për audio përgjimet e një bisede ku pretendohet se shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, dakordsohet me të akuzuarin kryesor për sulmin e Banjskës, ish nën kryetaren listës serbe Milan Radojčić, për pagën minimale dhe një kandidat të kushtetueses. Partia Demokratike e Kosovës kërkoi nisjen e një hetimi penal. Kemi mrinë në një pikë ku bija serbe, shërbimet serbe përmes Milan Radojčićit tek lista tek lëvizja vetëvendosje Përmes Mimoza Kusarit Lilës, ne na kanë imponu agendën e kuvendit. Cilat janë çështet e përbashkëta që këta i kanë shty? Në seancën e së premtes ku nuk ishin të pranishëm, ligjvënësit e partisë në pushtet, kreu i opozitares Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina i shkoi mëtej, duke akuzuar për bisedën vetë kryeministrin Albin Kurti. Marrveshjen lista serbska vetëvendosje për me i largu veterante, kategoritë e lirishë, mos me u përfshin paga minimale, e ka vëjë lutëm Albin Kurti me Radojčićin. Po unë nuk thëmë me Radojčićin, unë thëmë me Vučićin. Po më sharoni dhe. Edhe këtu dalta ajo që për ju thëmë gjithoherë që Kurti o shpioni shërbish, o shnjeri shërbish. Të njëjtin qëndrim bajti edhe Lidhja Demokratike e Kosovës përmes deputetit Anton Çuni. Frajtori kryesor është lideri juaj, kryeministri Albin Kurti. Nuk e di se si ju ka detyruar që të aranxhoni marrveshje me kriminalin, krijesën e inteligjencës së Serbisë. Vetë Kusari Lila u shpreh një ditë më parë se biseda nuk ishte e vërtetë, ndërsa pretendoi se ishte montuar dhe manipuluar vetëm bisedë që ka patur ndonjëherë me Radojčić. Ndërkaq një tjetër zhvillim në skenën politike të Kosovës ishte edhe largimi nga radhët e vetëvendosjes i deputetes Drita Amillaku, e cila të premten u bashkua Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas Tiranës, presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan shkoi në Beograd gjatë një konference për shtyp me homologun Vučić, ai e vuri theksin tek ulja e tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Erdoğan gjithashtu njoftoi intensifikimin e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes mes Ankaras dhe Beogradit. Duke cilësuar si të jetë rëndësishme paqen dhe qëndrueshmëri në Ballkanin Perëndimor, gjatë një konference për shtyp me homologun Aleksandar Vučić, presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan theksin veçanërisht të vurit tek ulja e tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Për këtë të fundit Erdoğan tha se duhet të luante një rol konstruktiv në arritjen e një situate të qëndrueshme politike në Bosnjë dhe Hercegovinë. Nënvizuam rëndësinë e paqes dhe qëndrueshmërisë në Ballkan. Si pjesë e kësaj, është shumë e rëndësishme të tregohet një gjykim i shëndosh kur vjen puna tek tensionet mes Kosovës dhe Serbisë, dhe konfirmuam qëndrueshmërinë tonë për të mbrojtur qëndrueshmërinë e Bosnjës dhe Hercegovinës, vend shumë i brisht nga pikpamja politike, dhe theksova rëndësinë e përqasjes konstruktive të Serbisë për ta lënë pas këtë brishtësi. Gjatë konferencës me Vučić, Erdoğan përshëndeti ato që e quajti periudhë të artë të marrëdhënieve mes dy vendeve, duke njoftuar intensifikimin e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes. Presidenti turk theksoi se pjesë e këtij bashkëpunimi me Serbinë do të ishin edhe dronët turq që do t'i dhurohen Beogradit. Aftësitë e Turqisë për sa i përket mjeteve të telekomanduara ajrore do të jenë pjesë e hapave që do të marrim për bashkëpunimin ushtarak. Serbia sot ka aftësitë e saj dhe ne kemi tonat. Do t'i vlerësojmë këto bashkarisht si vende mike që jemi. Në Serbi, Erdoğan shkoi pasi vizitoi Tiranën, ku gjithashtu premtoi dhurim dronësh sulmi dhe mori pjesë në hapjen e xhamisë Namaz Gjas, financuar nga Turqia. Profesor
Vlerësuesit e platformës TikTok mbritën për herë të parë në Tiranë. Ata i treguan autoriteteve shqiptare, por edhe atyre të rajonit, se si të luftojnë fenomenet shqetësuese që ndeshen në këtë aplikacion. Me nisin e bashkëpunimit të Hamas me TikTok mbi përmbajtjet e dëmshme që gjenden në këto platformë si dhe me çështjet e piraterisë, një përvojësi e kësaj platforme ka mbërritur në Tiranë. Siguria e fëmijëve në vendet e Ballkanit Perëndimor ishte në fokus të diskutimeve, ndërsa autoriteti mediave audiovizive ka hequr qindra video me përmbajtje të dëmshme nga TikTok në Shqipëri. Kemi zhvilluar në qytetin e Tiranës mbi 20 takime, duke nisur që nga mosha parashkollore. Ka qenë pikërisht këshilli i ankesave pranë institucionit ton, i cili ka diskutuar, ka folur, ka dhënë rrugëzgjidhje se si duhet qasur ky lloj fenomeni. Dhe po ashtu ne themi dhe jemi të bindur se do të vijojmë këtë lloj turi takimesh apo informimi të prindërve edhe në qytete të tjera të Shqipërisë. CRCA dhe TikTok lançuan nismën e re. Ne po zgjerojmë moderimin për të hequr përmbajtjet që përmbajnë urrejtje. Ne po furnizojmë komunitetin ton duke zhvilluar mjete që përmirësojnë siguri dhe mirëqenien dhe angazhohemi në projekte me partnerë të besuar, si CRCA, për të përgjigjur më mirë nevojave lokale. Kjo nismë shtrihet në 6 vende të rajonit ku bën pjesë Shqipëria, Malizi, Maqedonia e Veriut, Kosova, Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia. Kemi një rast në Kosovë ku 19 të rinje, të cilat të sfiduar nga një sfidë në TikTok, kanë gërvishtur duart e tyre dhe kësisoj kjo ka paraqitur një shqetësim të madh tek prindërit në Kosovë. Në Shqipëri ekziston platforma e sigurt.pikal, ku çdo ditë denoncohen rastet e abuzimeve seksuale dhe dhunës online, ndërsa shifrat tregojnë se nga janari deri në prill të këtij viti, numri i incidenteve të raportuara është 182 raste. U përrua sot në kombinat shkolla Musine Kokalar. Nxënësit e shkollës Musine Kokalari mësojnë kushtet reja dhe bashkore pas së ndërtimit nga Bashkia e Tiranës me financimin nga Bashkimi Evropian. Kryebashkiaku Veliaj tha se kombinati është transformuar totalisht për sa i përket rikonstruksionit të shkollave me standardet më të mira. Kemi pasur me shumë zemër, Bashkimi Evropian ka financuar PNUDI, inxhinierët, gjithë stafi që ka qenë në kryet kantierit, e ka pas me shumë pasion. Po afrohet viti 5 i ati përvjetori që nuk është për të festuar, por për të kujtuar, që është tërmeti. Edhe më vjen mirë për një gjë që në këtë 5 vjetor, kombinati është transformuar totalisht. Sigurisht nuk kemi mbaruar gjithë punët, tani do hedhim shortin për banesat e reja tek lagja në kombinat, por rëndësi ka që fëmijët kemi rregulluar. Nga ana i shefi bashkëpunimit pranë në Bashkimit Evropian tha se është shumë i lumtur që po dorëzoi një godinë të re për 750 fëmijët e shkollës Musine Kokalari. Ai vlerësoi partneritetin me qeverinë dhe Bashkinë e Tiranës për realizimin e këtij projekti. Me rindërtimin e kësaj shkolle, nxënësit dhe mësuesi kanë lënë pas mësimin me dy turne dhe kanë nisur vitin e ri shkollor në shtëpinë e tyre në mjedise tërësisht bashkohore. Kryeministri i Spanjës Sanchez i kërkoi sot komunitetin ndërkombëtar të ndalojë dërgesat e armëve drejt Izraelit. Deklarata e Sanchez ishte në një linjë me atë të presidentit francez Macron. Putin u takua sot për herë të parë me presidentin e Irak Pezeshkian, i cili u zgjodh verën e këtij viti. Të dy homologët thanë se ndajnë këndvështrime të ngjashme për atë që po ndodh në arenën ndërkombëtare. Presidenti Rus Vladimir Putin u shpreh të premten se ka një këndvështrim të ngjashëm për botën me atë të homologut iranian Masoud Pezeshkian. Dy udhëheqësit u takuan për herë të parë gjatë një forumi mbajtur në Turkmenistan, në një kohë që në lindjen e mesme pritet kundërpërgjigje izraelite ndaj sulmit më të madh raketor që Teherani ka ndërmarrë ndaj atij vendi. Po punojmë së bashku në mënyrë aktive në arenën ndërkombëtare dhe vlerësimet tona për çka po ndodh aktualisht në botë janë shumë të ngjashme, raportohet i ke thënë Putin Pezeshkian. Komunikimet tona në fushën ekonomike dhe kulturore po fuqizohen ditë pas dite. Tendenca rritjes së bashkëpunimit mes Iranit dhe Rusisë duhet të përshpejtohet për të fuqizuar akoma më shumë këto lidhje, theksoi Pezeshkian, i cili muajin e shkuar u shpreh për marrëdhënie më të thella me Rusinë për adresimin e sanksioneve perëndimore vendosur ndaj dy vendeve. Rusia dhe Irani po përgatiten për nënshkrimin e një marrëveshje strategjike bashkëpunimi, çka Pezeshkian u shpreh se mund të finalizohej në fund të këtij muaji. Forcimi i marrëdhënieve mes Moskës dhe Teheranit
Po shihet me shqesim nga SBA, e cila ka akuzuar Iranin se ka furnizuar Rusin me raketa balistike për luftën në Ukrainë, çka është hedhur poshtë nga Tehrani. Irani ndërkohë ka dërguar në Rusi mira dron sulmi, dhe sipas zyrtarëve amerikan ka ndërtuar edhe një fabrik dronësh në Rusi. De facto, Moska dhe Tehrani kanë një aleancë ushtarake në lindjen e mesme për mbështetjen e regjimit të presidentit sirian Bashar al-Assad. Por analistët thonë se dy vendet kanë intensifikuar bashkëpunimin edhe për shkak të sanksioneve vendosur ndaj tyre nga ndërkombëtarët, që i kanë izoluar ato nga vendet e tjera të botës. Sot në Shkodër u kujtua 113 vjetori lindjes së poetit ton të madh Migjeni. Në kuadrin e tetorit ose muaj të letërsisë, siç një ndryshe u organizua në gjimnazin Jordan Misja në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër dhe Qendrën për Hapje dhe Dialog, aktiviteti në emën të Andrës Migjeniane, kushtuar poetit të mjerimit në 113 vjetorin e lindjes, këngët e pakënduar dhe pjesë të tjera nga krimtaria e tij u risodhën përmes interpretimeve emocionuese të aktorëve shkodran. Si një bashkëpunim për promovim fakte edhe ata vlerat shumë esenciale që ka qyteti, por edhe gjimnazin e veçantë. Letërsia i përket çdo periudhe të vitit, por tetori vjen si një ftesë për të reflektuar më shumë lidhur me të. Letërsia është gjithë muajve, por ne jena përfshi në një atmosferë letërare këto kohët e fundit, para për arsyen që thashë, dyta për shkak të afeksionit të dashurisë që kemi për Migjenin, pavarësisht se Migjeni njihet deri në detaje, por ne jena mundu me gjithë ma te për pjesë jo shumë të rrahun nga krimtaria Migjenit, duke menu që gjithë shka e ti është e bukur. Të rinjë të gjimnazit Jordan Misja përfaqësojnë për herë një model të mirë të raporti me letërsinë. Leximin zakonisht e baj orarëve të shkollës, edhe mësoj shumë, lexoj shumë për shkollën, por që e baj edhe leximin jashtë shkollore, ku autorët kryesorë ku lexoj shqiptarët janë Migjeni, Kadareja, Mjeda, edhe shumë tjerë. Përgjatë këtij muaji në Shkodër përjeto organizohen veprimtari të shumta kushtuar letërsisë. Pak minuta më parë u publikuan informacionet zyrtare të Çekisë dhe Shqipërisë që do të përballen pas rreth 20 minutash në Prag, në port luan Strakosha, në mbrojtje do të luaj Hysa, Ismaili, Kumbulla dhe Mitaj. Në mesfush Ramadani, Aslani, Laçi dhe Asani, ndërsa në sulm Bajrami dhe Daku. Ekipi jon kombëtar ka 3 pikë pas 2 ndeshjesh, pasi fitoi sfidën e parë ndaj Ukrainës me rezultatin 2-1 dhe humbi në Tiranë përballë Gjeorgjisë me rezultatin 1-0. Grupin e kryeson pikërisht skuadra e Gjeorgjisë. Këto ndeshje janë të vlefshme për Ligën e Kombeve, një kompeticion që ndihmon ekipet renditen në një pozicion më të mirë për eliminatorët e botërorit. Pa diskutim suksese ekipit tonë në ndeshjen e sotme, ndërkohë Francesco Moriero është emëruar trajneri i Laçit duke marrë vendin e Armando Cungut, sipas komunikatës së klubit Bardhëzi në Instagram. Italiani rikthehet në Shqipëri pasi më parë ka drejtuar Dinamon për vetëm 2 ndeshje në sezonin 2020-2021. Kemi mbritur në mbyllje, ju falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.